Thjesht të dobët e për kufizon analisti Ben Andoni këtë legislatur parlamentare, veçanërisht sesionin që nisi punimet mes flakadanëve dhe përfundoi në paqe politike. Besoj të dobët nga ana cilësore. Si pasoj e kodit zjedhor për Andonin, deputetet nuk janë në lartësin e misionit për të shërbyr intereset qytetar, si kundër nuk kam fuqi mbi ekzekutivin. Kur mendojnë që interesat e vëndit janë mbi interesat partijake, atëre vërtet lë shumë për dëshiruar. Qudetrisht e gjetën gjuhën, si eshtë për kodin zjedhor, dhe pak më përpara për amnistin, pak më përpara për rrogat e përbashkët, përpara këtyre problematikave që kemi. Do të thonë jemi vendi fundit përsa i përket varfërisë, jemi një vend me keq ushqyerje të fëmijëve në nivelin 47%, çfarë duhet më shumë për të trandur. Po mendoj që edhe vazhdimi këtij legjislacioni do jetë i dobët. Ky sesion parlamentar i dha opozitës fal konsensusit politik. Dy komisione hetimore parlamentare, por kjo nuk konsiderohet arritje për analistin Andoni. Është fjala e famshme Churchillit, do që mos mbarosh punë, atëherë ngri një komision parlament. Ky është dhe rasti i Shqipërisë. Ai është skeptik se dakordësia e politikës për votën e diasporës do të jetë produktive. Sa i takon konsensusit tjetër politik që lista e kandidatëve për deputet në 1/3 e saj të jetë ekskluziviteti kryetarëve, analisti Ben Andoni e gjykon se është parathënie e nivelit të legjislaturës së ardhshme parlamentare.